Përshëndetje. Vazhdojmë të përsërisim për të përgatitur për provimin e maturës. Në lëndë letërsisë do të punojmë lasgush për adecin dhe vëllimin poetik. Do analizojmë motivet kryesore të poezisë së Poradecit, do gjykojmë mbi ndikimet që pati lasgushi nga krijimtaria e Naim Frashërit, do analizojmë vëllimin poetik Ylli i zemrës, si dhe do të punojmë një test model për provim. Lasgush për Adeci, pseudonimi Lazër Gushos, është poeti i parë modern shqiptar dhe liriku më i madh shqiptar i shekut 20. Ai për 8 decenje të jetës së vet ishte vetëm e vetëm poet. Poeti dëshmon që poezinë e parë botoi te Albania e Kunicës, kurse në ndërshkrimet e veta poetike punoi deri në vitet e fundit të jetës. Ai është poet i lindur, duke pohuar edhe vetë që poeti lindet kurse gojtari krijohet. Ishte një me gëtën kur thoshte se gjeniu është puna. Prandaj, gjatë gjithë jetës, krijoi poezin. Lasgushi lindi në Pogradec më 1899 dhe u varos në Pogradec më 1987. Shkollimin e fillor e bëri në vendlindje, shkollimin e mesëm e bëri në një shkollë rumune të manastirit dhe krijoi liceun francez në Athin. Studioi 3 vite në Bukuresht, duke qenë i jetshëm për dije në fusha të ndryshme. Nga viti 1924 deri më 1934, studioi në Graz të Austrisë, ku u doktorua me tembi poetin e madh rumun Mihai Eminescu, që nga ky vit u kthye në shtëpi ku jetoi deri në vdekje. Më parë punoi në gjimnazin e Korçës, mandej në gjimnazin e Tiranës, më vonë përkthyes letrar në shtëpinë botuese Naim Frashëri. Lasgushi pjesën më të madhe të jetës e kaloi në qytetin e lindjes në Pogradec, duke bërë vendlindjen një kult e mit të letërsisë së tij, ndërsa vetë u bë figura më e madhe shpirtërore kulturore e tij. Poeti filloi të shkruante herët, por shkrimet poetike i botoi në fillim të viteve 20 të shekullit tonë. Së shpejti u bë liriku më i njohur i Shqipes, sidomos në vitet 20-30. Dy librat e poezisë së tij, Vallja e yjeve dhe Ylli i zemrës, u botuan në Rumani nën përkujdesjen e Mitrush Kutelit. Poezia e Lasgush Poradecit solli një ndjeshmëri të re në letërsinë shqipe, një kërkim të thellë gjuhësore formal dhe një figurë të papar. Prandaj ajo pati një komunikim jo të zakonshëm me lexuesin e kritikun e kohës. Disa e pagëzuan me njëherë princ të poezisë shqipe. Të tjerë vunë në pikpyetje vlerat e tij. Këta të dytët u rritën në Shqipërinë pas luftës, kështu që vepra e madhe poetike Lasgushit për rreth një gjysmë shekulli veti e lën manësh përdhunshëm, e pastudiuar dhe e pakuptuar. Përpasoi poeti u mënjanua, por jetoi vetmin e vet në mënyrë të plot duke menduar për letërsinë dhe duke shkruar poezinë. Lasgushi, që mendonte se poeti lindet kurse gjeniu e krijon puna, gjatë gjithë shekujt të tij mori edhe kulturë. Poeti, cili misionin poetik e ngrin në kulmin e aftësive krijuese të njeriut, duke barazuar krijuesin me Zotin, pati mosmarrveshje me qarkun kulturor e letrar shqiptar, që kërkonte letërsinë ose me mision njohës ose me shërbim në ideologjinë shoqërore. Lasgushi përballon këto ndeshje, duke madhëruar individualitetin në krijuesit dhe duke konsideruar një të tillë vetëm në kulturën shqiptare, të vetëm e të pashojsh në lirikën shqipe. Poeti ynë poezinë e një si koncentracion të madhë, ku thuhet shumë me pak fjalë, prandaj adhuron formën e përsosur e të shkurtër si cilësi të lartë poetike, duke mos njohur format të mëdha poetike. Poet është Baudelaire, i thot Lasgushi, për të saktësuar. Ai ka koncentracion të madhë, as një fjalë më shumë ka shtuhet. Prej këndesh faqet ajo kërkes për gjuhë e shprehje të veçantë, poetike, për kërkim sa më të thellë të formës që s'mund të përsëritet kurrë më, sepse poeti ynë mendon se nuk ka art të mesëm atë dobët, ka vetëm art që do të thotë vlera kulminante. Ai nuk është një përmbledhje poezish, por libra poetike. Këtë bërë Lasgushi me një strukturim thelbësor, tematik, strukturor. Këtë dëshmojnë dy librat e lirikës së tij me emërtime të ndarjet në cikle, të cilat edhe mund të shkrihen atë bashkohen. Vallja e yjeve,
ka këtë strukturë ciklore. Në vend parafjale, zogi i qejve, valja e qelit, valja e dherit, valja e yve, valja e përjetësisë, valja e vdekjes, kur nuk ndjehesh fare mirë. Libri ylli i zemrës ka këtë strukturë, zemra e qelit, zemra e dherit, zemra e jetës, zemra e përjetësisë, zemra e vdekjes, kush ma njohu themshurin. Ky strukturim i librit është bodlerian, prandaj poezia e Lazgushit, ashtu si që lexohet në njësitë e vogla, duhet të lexohet në tërësinë e sistemit të vetë poetik. Zogi i qejve, në ballë të veprës poetike të Lazgushit, qëndron pra poezia Zogi i qejve, e cila fillon me vargjet, këngë lasht e vjershërisë, më pëlqeu aq fare pak, do t'ja marr që sot e tutje si bilbil për verak, që nga fund i vetë vetës do këndoj një mall të ri. Në vijim vjersha nis dhe shpalon programin e ti poetik, një kërkim të pambaruar, poeti nuk e pëlqen këngën e vjetër, po si bilbil do të këndoj këngën e re dhe mallin e ri duke nxjerr nga fundi vetë vetës. Kjo është shtirja për originalitet, dhe vjersha në vijim, bas dy pikave shtjellon nga dalë nivellet e shpalimeve poetike të mallit të ri poetik Lazgushian. Në të vërtet, poezia Zog i qejve është një këngë për mënyrën e lindjes së poezisë dhe të ngritjes së saj deri në nivelin suprem të përjetësisë. Në fillim, Zog i qejve, bilbili që simbolizon poetin, është në tokë dhe aty merr frymëzimin për këngën. Një frymëzim me një ndjeshmëri për të bërë kënga e Zotit vetë. Ky frymëzim rritet duke ndjerë e njohur fushat, liçenet, detet, bimët, lulet, malet, dhe ky frymëzim e lind këngën e fshehur si dashurinë. Mu në fund të zemërsate rritet fshehur dashuria. Atëherë kënga bëhet fjalë e dashurisë, nëpërmjet së cilës bilbili pra, që simbolizonte poetin, qan bukuritë e dashurisë. Kjo këngë rritet nga zjarri i brendshëm e shkon nga dielli e Zotit. Rritet qejve duke përqafuar ditën dhe gasin e ri, sa një mall që në panë si takohet me yjë të ndezur për gjithnjë. Përfundimi i poezisë ka katër vargje që si lutje himnizuese i drejtohen poetit e Zotit për një bashkim në idealitetin e tyre poetik, dhe poeti mitizohet del nga bota njerëzore, si një zog i qejve, si një këngëtar finok që ndriçon e jeton në përjetësi. Kjo poezi, për shumë arsye, është një hyrje në poezinë e tërësishme të Lazgush Paradecit. Më parë sepse ngrit në nivel të poezisë çështjen e krijimit të veçantë poetik dhe vetë procesin e krijimit që shkon në përfazat e veta nga frymëzimi deri te krijimi përfundimtar. Më pas shpalon në mënyrë originale të ndërtimit poetik që mbështetet në pamjet e jashtme për të hyrë mandej në botën e brendshme e cila krijon këngën si botë të re poetike. Së treti, me këtë poezi, Lazgushi shpalon lidhjen dhe shkoputjen me këngën e lashtë për të krijuar këngën e re poetike. Në këtë vjersh, po ashtu, janë shenjuar temat themelore të poezisë së tij, që në variante të ndryshme do të çilen në gjithë veprën e tij. Nga ana tjetër, trajta e vargut, gjua e zgjedhur, figura e rima, përfaqëson karakteristikat themelore të poetikës së tij. Poezia Zog i qejve ka rëndësi të dyfisht si një ndër poezitë më të bukura të autorit dhe si një vjersh program i modernitetit të tij poetik. Do të kalojmë te kënga pleqërishte. Lazgushi krijimin e vet e mbështet në katër figurat elementare: qellin, dheun, ajrin e zjarrin, të cilat bëhen edhe temat e përhershme të brendshme të poezisë së tij. Nëpërmjet komunikimeve të tyre, mandej krijohet lirika e tij që ka një lëvizje nga poshtë lart e anasjelltas, duke krijuar dramatikën e vet. Lëvizjet dhe qell e anasjelltas dhe vdekje përjetësi, gjithnjë marrin nxitim nga dashuria që merr kuptimin e energjisë elementare jetësore shpirtërore. Kështu, poezia e tij në nivelin e ndjenjës që është e padukshme, merr formën piramidale, duke pasur shkallët e veta të zhvillimit,
ku shfaqet më parë pjesa horizontale a tregimtare, mandej ngritja, më pas kulmi, më tutje zbritja dhe pjesa përfundimtare, prapë tregimtare. Mirë po, më parë shqiptohet mundimi i poetit, krijuesit, zbulimi i gjuhës e emocionalitetit të lartë që bëhet gjuhë zjartë. Në poezinë me këtë titull, përshkruhet procesi i kërkimit e gjetjes së gjuhës së zjartë, derisa kjo bëhet gjuhë zemrës, që të thotë gjuhë e poezisë, e cila identifikohet me zjarr. Kjo është udhë e identifikimit me krijimin apo zbulimin e vetvetes nga ana poetit. Thirrjet, o gjuhë, o vetët tim, o diell, o këngë, o zjarr, o fshetësi, janë metafora të jashtme të brendshme për të gjetur gjuhën e poezisë që nuk është gjuhë e zakonshme. Në këtë bashkim, gjuha e zjarrtë bëhet gjuhë e poezisë dhe gjuhë e dashurisë. Në poezinë këngë pleqërishte, njëjtësimi i poetit me këngën bëhet që në vargun o këngë pleqërishte ti vjershe vendit tëm. Kurse shkallët e identifikimit me këtë këngë bëhen duke hyrë në brendësinë në shpirtin e saj. Prandaj, tani kënga pleqërishte është një rikrijim i lazgushit. Dhe kjo këngë kalon të gjitha shkallët të ngritjes deri në maj e mandej të zbritjes e emocionalitetit poetik në traj dramatike të piramidës. Kjo këngë e traditës nis në kasoll, në mal, pastaj me dhembje e gjakim me rënkim zemre ngritet lart. Sa që nga lartësia ku vate fluturoj, me sulm e ulërim këputet si përroj. Kjo është pika kulminante, nga e cila vetëm mund të zbritet me fushin tërheqëse të dheut, po tërshëm si breshër dhe si lot. Tashmë kënga pleqërishte është bërë këngë e re e poetit, ajo është mall, pshërëtim, vaj, lot i zi, ajo është shpirt që qan me sy të krijuesit e vet, po tashti gjyri i saj është zemra, del nga fundi i zemrës, ngjitet e kthehet në fillësinë e zemrës për të bërë përfundimisht këngë e saj. Ky proces i njëjtësimit të poezisë së re me këngën pleqërishte në fakt është hyrje në identifikimin e poetit me vendin, me qëndësinë e tij. Ky njëjtim bëhet për herë në nivel shpirtëror e metafizik dhe kurrënjëherë fizik. Madje poezitë e lazgushit për liçerin e Pogradecit si Poradeci, Tremit liçeri apo Zemra e liçerit që në të parë duken përshkruese peizazhiste, në fakt janë poezi ku luhet drama e njohjes dhe vetnjohjes poetike me shpirtin e vendit. Ato janë shfaqje të jashtme të trazimeve të brendshme shpirtërore. Vargjet e fundit të poezisë Poradeci, duke nisur rrugtimin mes për mes në Shqipëri, drini plakë i përmalshëm po mburon prej shënda ume. Në të parë janë vargjet që japin të dhënën e jashtme, kurse në thellësi shprehin dhembjen e madhe njerëzore e poetike për ndarjen e bashkimin e dheut të shqiptarve. Një dhembje të njëjtësimit e e vjersha mbarim vjeshte, që në vargun e parë antologjik i cili jep edhe tonin e gjithë poezisë dhe esencën e saj. Fluturoj dhe shtërgi fundit madhështor me shpirt të gjorë. Lejleku madhështor me shpirt të gjorë shpredhimbjen e madhe të largimit nga një jetë që poshuhet. Te virsha e bukur Dremit liçeri, përshkrim liçerit është kërkim e përshkrim i frymëzimit që shfaqet në fund. Në këtë qas perëndimor, ndaj për më denë sytë e mi, kuptoj si shpirtin vjershëtor ma frymëzon një mall i ri. Pra shkallët e përshkrimit janë shkallë të njohjes të vet njohjes, po njohja më thellë është ajo që mbështetet në kulturë, duke njëjtësuar me rënjet e kësaj kulture. E këtij niveli është poezia Naim Frashërit, në të cilën Lazgush Poradeci gjen rënjet e identifikimit të vet poetik e shpirtëror shqiptar, duke shpaluar në të kaluarën, të përhershmen dhe aktualitetin shqiptar. Virsha është shkruar në kohën kur Lazgushi ishte 20 vjet. Atëherë më vonë Poradeci ka shfaqur dashurinë e adhurimin për Naimin si poet e si apostull të shqiptarizmës. Në këtë poezia i është Naimin si pararendës të vetin shpirtëror dhe si simbol të njeriu ndriçues, lirikun që me mjeshtri e gdhendi shqipën poetike. Mundimet e shkrimit të gjuhës së zjarrt, ai kishte parë te Naimi
tek poeti na infrashri në fjalët e shëririt. Për Lazgushin është një prijes me të cilin shëtit në për temat e aktualitetit shqiptar, ky pëlqim me këndimin poetik na imjan, madje shkon ka qëthelë sa poezia na infrashrit është shkruar në trajtën e vargut 16 i rokësh të bakti e bujësis dhe më rimën e puthur. Për çdo temë që ngre Lazgushi në këtë poezi, ai e ka mas moralin dhe lirikën e naimit, prandaj vjersha bashkon në thellësinë e vet botën e dy poetëve. Është në të vërtet një poezi për biografinë shpirtërore të naimit, aq edhe poezi personale Lazgushit. Gjitjet adhurimtare për naimin shkojnë deri në nivelin e himnizimit të tij si ndërtues të gjuhës së bukur shqipe dhe me të të shpirtit shqiptar. Por ky lavdërim del në kontrast me situatat e aktualitetit kur ligjërata pleqërishte sot ka vrarë vetdijen. Gjuha e naimit është kuvent lotak dhe është përzierje me vaje gjak. Prandaj dhembja për mungesën e trashëgimit të saj, duke zhvilluar si kontrast ndërmjet situatës ideale naimiane në fushë të poezisë, të gjuhës e të moralit, dhe situatës aktuale në të tri pikat mbështetëse, virsha në të vërtet është një kritikë e rrept e aktualitetit shqiptar. Këto përmbysje të aktualitetit Lazgushi lidh në të dhëna historike. Te kënga e dashurisë, Lazgushi përforcon tezën se nuk ka lirik të madhe pa dashurinë. Poeti vetë me një rast thotë: "Unë besoj në dashurinë, më shumë më ka trombitur në jetë dashuria." Më shumë më ka gëzuar dashuria. Në dy librat poetik të Lazgushit, Vallja e yve dhe Ylli i zemrës, zotërojnë lirikat e dashurisë. Edhe poema e tij e fundit, Kamadeva, ka temë dashurinë. Kjo dëshmon që poeti gjatë gjithë shekullit të vet krijues ka shkruar virsha dashurie, që tregon se ky motiv nuk lidhet me moshën e krijuesit, por me thellësinë e motivit personal. Lazgushi këndon dashurinë jo si emocion, por si fuqi themelore jetësore. Ai e këndon këtë ndjenjë si fuqi toksore qellore, por thellësia e saj vërehet me botën njerëzore. Kur dashuria këndon në nivel të bukurisë trupore, së bukurisë shpirtërore, në këtë barazim të dashurisë me bukurinë e femrës, del një koncept i ngjashëm atë të naimit. Këndimi i dashurisë, sipas traditës shqiptare të Lazgushi, pështetet në një moral që del nga jeta e vendit dhe nga tradita popullore. Të kësaj natyre janë vjershat Kroj fshatit ton dhe Balat, ku dashuria këndohet nëpërmjet krye personazheve Trimit dhe Vashës. Mirë po, këndimi Lazgushian i dashurisë shfaqet sidomos në lirikat personale, atëherë tingëllon i veçantë zëri i tij, figuracioni original dhe variantet e ndryshme të ndjenjës së thellë. Poezit lirike të dashurisë të Lazgushi janë vetëm një pjesë e poemës së tij të pambaruar. Titujt e këtyre lirikave nuk dalin si emërtime, por vetëm si një figurë e zgjedhur apo një pjesë e vargut a një vargi plot. Kështu titujt e vjershave të dashurisë në të vërtetë janë figura metafora. Të gjitha lirikat marrin karakterin e varianteve të një teme. Vasha në poezinë Lazgushit është motër, shoqe, grua, kurse relacioni me të bëhet me zjarr, flak, që shënjon një nivel të lartë të emocionalitetit. Prandaj dashuria është fshehtësi, plot llaftari, plot ëmbëlsi verërore. Kjo është ndjenjë e njohjes së thellë, po edhe bashkimit dhe mërgimit. Një varg që merr një lëndim të ri çdo ditë, zjarri këtij bashkimi, këtij largimi e krijon ndjenjën e ëmbël, vëshmërinë e përjetshme. Kjo veti e shpje poetin në formulimin e dashurisë një herës si liri e robëri. Me një figurë të mbindërtuar popullore, poeti këndon mallin e pashuar të dashurisë. Ky figuracion mban në vete kuptimin e moralin e hershëm, ashtu si dhe shtresimin e ri poetik dhe del në trajtat bel hol këputur si gjumashe, me shikim të përmbysur për dhe. Në asnjë vjersh dhe askund në veprën e tij, poeti shqiptar nuk shpreh agresivitet, as fyrje të vashës, as fyrje të dashurisë, sepse për të dashuria është qendësia e jetës. Edhe kur kënga e dashurisë merr trajtën një forme dramatike
me arsimin e disponimin të pushtuar nga dhembjet, edhe kur kënga dashurisë shfaqet në trajtën e idilës gastore, tekstin Glasgowit e karakterizon thellësia e emocionit përpara të cilit prulet deri në dhe e ngrihet deri në qiell. Kënga e dashurisë shfaqet njësoj fuqishë në trioletat me tingëllimin e holl muzikor, si në poezitë me varg të zgjeruar horizontal me thellësitë skoterike, ku dashuria këndot si këngë durimit e si laftari. Dashuria laftare, ashtu si dhe bukuria laftare, janë figura të forta të veçanta që dalin nga këndimi veçan dashuror i Lazgushit. Do të kalojmë tek pjesa e dashurisë dhe tek citimi vargjeve, një shkëputje nga poezia, sepse dashuria si ndjenjë lind në shpirt dhe bjen në thellësin e ti, si pas Lazgushit, provon likështimin apo forcimin e ti si ndjenja e frimit dhe largimit, me artikulimin e vetë të veçant, me rëtrajtat më të ndryshme në poezin e Lazgushit. Ajo në vijim do të këndohet jo mos një ndjesi e thellë, po si një esencë e jetës dhe ekzistencës e njeriut. Ajo në një shkallë tjetër do të shpalohet në kindët të qellit e të hapsirës për të provuar fuqin e zjarin e vetë të pashuar. Lidhja e saj me konceptet themelore jetësore e me valvitjet ndjenjore të Lazgushit do të marë format të veçanta figuruese poetike jo të zakonshme. Poeti me kërkimin e formës poetike sugjeron lidhjen e emocionit të mendimit të vetë, këto fenomene dashurore poetike në poezin këng duken edhe në trajt të lidhjes sintagmatike poetike. O zjarë e mall e yll e emër pa emër, vashe dhe shoqe e motër e dashuris, nuse edhe grua femër varë në zemër, varë edhe zjarë e flake përëndisë. Lazgushi në poezinë e vetë mediton që mundja e vdekjes nuk bëhet duke ikur, por duke u ballafaquar me të. Mundja e vdekjes në aktin sublim poetik bëhet nëpërmjet krijimit, e ky krijim sjell pavdekësinë. Këto tema e variacione poetike shpalohen në triptikun e poezive simbolike të ciklit Zemra e vdekjes, Gjenivu e anijes, Lundra dhe flamuri, e vdekja e nositit, si dhe në poezinë Përjetësia të ciklit Zemra e përjetësisë. Secila nga tri vjershat e përmendura ngrihet mbi një simbol, ania, lundra, nositi, dhe mbas tyre lidhen përdekzimet tematike. Këto janë vjersha ku provohet shpirti krijues në përshafim me vdekjen, në udhën e idealit edhe në kushtin e vetflijimit, i cili është i dashur e i bukur, sepse gjakon përjetësinë. Te poezia Gjeniu e anijes, në dy katrenat e para, ngjarja jepet në pikat kulminante me të folurit poetik autorial. Kjo është hyrje në dramatikën poetike, të cilën e thot drejt për drejt në të ndodhur Gjeniu e anijes që flet: hepohem, anohem, humbohem, po sulmën se ndal kursesi. Pra kursesi i përhershëm nuk është në mbrojtje, në tërheqje, po në sulm. Ai përballon njësoj guximshëm valet e gjeratorët. Ai nuk i friksohet prekjes së vdekjes e tmerrit të fundosjes. Poezia Lundra dhe Flamuri, duke u thënë drejt për drejt nga një un, që është uni i poetit, shpalon po ashtu dramatikën e rëshqitjes ka vetflijimi dhe ideali. Vjersha ka një strukturim të ngjashëm me të parën, veç se këtu strofa është tërcin me rima të puthura, të cilat artikulojnë disponimin e të folurit dhe të ndodhurit. Tashmë subjekti nuk nis të largohet, nuk mërgohet, por vjen nga larg me gaz në pikën e ballafaqimit. Kërkimtari i zjarrit i përplasur në përval mund të bëhet zjarr i tretur apo shkrumb, po në këtë shtukje zhvillohet flamuri si shenjë idealit që humbjen e bën të dashurit të lumtur për shkak të vlerës së kërkimit. Flamur i pastur që mund zi në sulm të lumtur për liri, qëndron gazmor në lartësi. Të të dyja këto poezi ndihet komunikimi tok-qell, një komunikimi përhershëm i botës materiale, botës shpirtërore, që rëndohet me vertikalin e ngritjes. Më në fund valon shpirti i lirë Lazgushian në trajtin ideale poetike,
Poezia Vdekja e Nositit në fillim në fund përkufizohet me ligjërimin subjektiv, madje personal, që del në trajtin e dashurisë për llaftari. Me zjarr ju flas me zjarr. Ky është ligjërimi i Nositit për flimimin e vet. Të folurit është prodhim i të ndodhurit, kurse të ndodhurit e ka vendin e zhvillimit. Liqerin, një topos i përhershëm ku lazgushi shtron temat më delikate të meditimit e të ndjenjes së vet poetike. Këtu janë pra kushtet e zhvillimit të dramës, asaj dramës së përhershme në lirikën e poetit ton, të cilën e kishte vërejtur edhe e Qerem Çaben në fillimet krijuese të tij. Pa nis a gjirin ta godas, dhe hap a gjirin me një qas, dhe ngri a zosh të vdes me gaz. Tri klithmat a janë shenja të dhimbjes së madhe që thërasin vdekjen me gaz, sa e bëhet për të ushqyer zosh të uritur. Dramën e jetës e të vdekjes së përqafuar, së brendshmi, e rimer liqeri i tundur së jashtmi, për ta marrë trupin në thellësi që shpirti të përcillet lartë. Vjersha është simbolike, Nositi është poeti, ai është i pastër si zambak, e zemra e kullon gjak, që ushqen trashëgiminë kulturore e poetik. Gjua e zjarrt tani ka marrë trajtjen e të folurit fatanak. Me zjarr ju flas me zjarr. Jeta e lindit e vazhdon, krijimi poetik i bazuar me jetën vazhdon si udhë vetme kundër harrimit për të arritur përjetësia. Përjetësia është poezi ku mendimet më me peshe, ndjenjat më labirintike, gjen një shqiptim poetik me një gjuhë të kulluar shqipe. Përjetësia në procesin poetik të lazgushit është procesi njohjes dhe i vetnjohjes, duke u kaluar në përlidhjet e bashkimit të përjashtisë me përbrendësit, pra është kërkimi për të gjetur pëlqimin e bashkimin në një harmoni të përjetshme. Kjo te lazgushi nuk është më doktrinë, por kreaturë poetike, prandaj kalon në përshkallët e njohjes sensuale nga përfundimet abstrakte. E gjithë poezia është e thurur si ligjërim në vetën e parë unë, mirë po ky unë, herë del si vetja poetike, herë duket një vetje zbrazët që vetë fletë për jetësia, sepse kush është ai që thotë duke përsëritur në krye të tri pjesëve të poezisë tekstin e njëjtë, jam sot, si vjetë, si motë, si për gjithë një. Është e qartë që këtu nuk ka kufin kohë, ka të bëjë me përhershmëri. E pra, si arrihet kjo përhershmëri? Është temë që është tonë në për tri shkallë poezia lazgushit. Këto janë shkallë të njohjes, të vetnjohjes, në përhershmëri që kalojnë në për trup, zemër, shpirt, për të arritur harmoninë e qëndresës dhe të përjetësisë. Në shkallën e parë të njohjes, në përmjet bashkimit të brendësis me jashtësin në përmjet trupit, jashtë është pema, flutura, lulja, që korespondojnë brendësin, gojës, dorës, hundës, për të krijuar shien, pem ëmbëlsi, prekjen, fluturën, stoli dhe nuhatjen erë fshetësi. Në shkallën e njohjes e të bashkimit, në përmjet zemrës, jashtë janë pyet këngët të cilëve u korespondojnë së brendshmi syri e veshi për të krijuar shikimin, pamje, bukuri dhe dëgjimin këngë laftari dhe këto bashkë krijojnë një ndjenjë shetësi. Në shkallën e tretë të njohjes e të bashkimit që kalon në për shpirt, tani më e jashtëmja dhe e brendshmja komunikojnë në përmjet mendjes, në malë që mendjen ty ta shqeson, në hond që mendjen ty ta turbulon, në det që mendjen ty ta laftaron, në qell që mendjen ty ta gjellëson, në diell mendjen që ty ta diellëson, në bot mendjen që ta botëson. Ky bashkim në përshpirt krijon mendimin dhe kuptimin, mal e hon e det a laftari dhe qell e diell e bot a fshetësi. Në këtë kërkim të thellë të vetnjohjes, ku hyn në lojë emocionet e mendimit, krijohet universi poetik i lazgush për adecit, si njohje e si vlerë, për të artikuluar e pa fund, në kohë në hapsirë, në trajtën e përjetësisë, një ideal i bukur poetik i krijuar gjatë gjithë jetës krijuese. Po në këtë video, si dhe në classroom, do të keni një shkëputje, një provim, për të provuar vetën mbi lazgush për adecin. Vallja yjeve, ka marrë do t'i përgjigjen e pyetjeve si pas kërkesave. Keni pyetje me alternativa më së shumëti dhe 4 pyetje me zhvillim. Dëgjohemi së bashku në classroom. Punë të mbarë të gjithëve. Faleminderit që më dëgjuat.